Artan për shëndetje dhe natuaj, a është bërë progres në miratimin e ndihmave ushtarake për Ukrajinë në Washington? Mimbra ma fadile, presidenti Joe Biden në përpjekje për të shtyrë para miratimin e ndihmave ushtarake, jo vetëm për Ukrajinën, por edhe Izraelin dhe vendet e Indo-Patsorit, kaftuar sot në shtpinë e bardhë 4 udhetsit kërësor të Kongresit, Demokratët dhe Republikanët. Presidenti Biden po bën përpjekje për të caktuar një votim në dhomën e përfaqësuesve që kontrollohet nga shumica republikane për ndihmat ushtarake amerikane në vlerë prej 95 miliardë dollarësh, 60 miliardë për cilave janë të para para për Ukrainën. Kto ndihma tani më janë miratuar nga Senati me një mbështetje dy partijake. 70 senatorë votuan për dhe vetëm 29 kundër. Trysnia kryesore Fadile po ushtrohet ndaj kryetarit Republikan të dhomës së përfaqësuesve Mike Johnson që përcaktoi votimin për të miratuar përfundimisht ndihmat për Ukrainën. Presidenti Biden gjatë takimit paralajmëroi zyrtarët Republikan se çdo ditë që nuk veprohet për Ukrainën pasoja do të jenë të rënda. Gjatë takimit u diskutua edhe një tjetër çështje më rëndësishme, miratimi i buxhetit të qeverisë, e cila rrezikon të mbyllet në fillim të muajit mars. Fadile Arta në shtëria pashtu, po Amerikanë i kanë ngritur këmbana të alarmit se ka hyrë në muajnë e pest, që Pentagoni vepron pa një bugjet të plot, cilat janë pasojat e kësaj. Fadile zyrtare të ushtrisi thanë zërit e Amerike se nëse nuk miratohet bugjeti, ushtrisë Amerikanë në Evropë, por edhe në kontinentin Afrikanë, do të t'imbarojnë fondet për gjithë shka, përfshirë më bështetjen për Ukrajinën si dhe operacionet dhe stërvitjet Amerikanë me alatet e natës të para-para për fillim të verës. Analistët të kësojnë se kufizimi i stërvitjes dhe gadishmërisë e forcave Amerikanë në Evropë është një dhurat tjetër për Vladimir Putinin, presidentin e Rusis, krahas mos dërgjimit të ndihmave ushtarake për Kjevin. Veterani ushtërisë Amerikanë e Brad Bowman tha duhet të sigurojmë Ukrajinasve armë sot që të mos humbim jetë Amerikanë nesër. Forcat Ukrajinas e së fundmi kanë humbë të Avdivka dhe Pentagoni ka të nëzërit Amerikës se pajtohet me vlerësimet e Kjevit se kjo humbje u shkaktua nga mungesa municionit të duhur të artillerisë që pritej të dërgojnë nga përendimi. Ndimat e fundi që Ukrajina ka marrë nga Washingtoni janë dërguar në muajnë djetorë. Fadile? Ardhen të falindëroj shumë për këtë përmblevi informacionisht.